Pas ditën e sejtës është festuar 4 vjetori i themelimit të shoqatës së shkrimtarëve Shkodër. Me këtë rast, kjo shoqatë organizoi një takim në ambientet e bibliotekës Marin Barleti të qytetit të Shkodrës, ku zgjodhet kryetari i ri shoqatës. Por më parë, për ish kryetarin Skënder Temali, për 4 vite kjo shoqatë ka lënë një gjurmë në gjallërimin e jetës letrare në Shkodër, ndërkohë që përmendi edhe botimet e disa veprave të rëndësishme. Bashkë me të gjithë shokët, la një gjurmë në gjallërimin e jetës letrare në Shkodër. Nër sukseset e 4 vjeçare të shoqatës mund përmenim se u arrit të botoheshin 3 volume voluminoze të panës së Shkodrës ku përfaqësuan të gjithë krijuesit shkodran në poezi, prozë, studime e të tjerë. Njëkohësisht u arrit që të botoheshin radhazin në disa numra të gazetës kulturore nacional krime poetike të shkrimtarve shkodran. Shkrimtari Njohur Zia Vukaj u zgjodh kryetar i ri. Në fjalën e tij i tha se kjo shoqat do të jetë mjet për të rritur vlerat krijuese të shkrimtarve shkodran. Për mua është një vlerësim, është jo thjesht për faktin se u zgjodha në një organizatë e cila për artistët nga një herë tingëllon si diçka e tepërt. Artistët nuk bashkohen në organizatë, por thjesht kjo shoqat që ka një të kalume tradicionale, ka për të qenë një tribunë, si të themi ne, një lloj e mjetit i efektshëm për të amplifiku vlerat krijuese të krijuesve të qytetit të Shkodrës, jo vetëm të pjesës letrare, por edhe të arteve të tjera. Për zgjedhja shkrimtarit Vukaj si kryetar i ri i shoqatës u bën nga vetë shkrimtarët që janë pjesë e kësaj shoqate.